cual. Y fuerte con la vamos. ¿Con qué hablas? No sé llenar. Va, tomaro. Ai lá, gente. Guarda lá, meu, porque tu dás. Já consegui, não, já consegui. Hã? Pô, sud, não, sud, mas vem, depois. Pô, chão forte, deixa eu ver. Pô, dá-me, se tiver menos, né? Normal, já consegui menos. Dhe ma mutja që s'mi në mërë. Si ka përzinë atë? Që të masë, për e shepë të parë aje. Që të masë? Ne të e shepë, të e shime të. Se nuk rënë nga sa vrati. Jepi pa gasë. Jepi pa gasë. Gasë e kam. Nuk shla fitën. Nuk shla fitën këtë atër. Amo që një nuk fej ka shumë. Kja që në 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 fej shumë. Ku ka zonë? Me e dhe krefka oli. Valla krefka? Merë e betaj oli, shbën e përvej ti të me e. Ame do t'i mesurin në shumë. Pa makarin. 900 euro e shetë atë tonin ku dhe marron për 300, 400 dhe gjenë një qëtër. Como você é?